Ish kryeministri Saleh Berisha në një deklaratë për media këtë të martë ka komentuar artikullin e medias amerikane ku thuhet se Rama dhe Velia po hetohen nga SBA për çështjen me Gonigal. Sipas Berishës, kryeministri Rama dhe Velia nuk pranojnë një debat pasi janë të zhytur në afera korruptive. Pra Edi Rama nuk del dot në debat, sepse është i rrethuar nga të katër anët nga muret e krimeve të tij, lidhje të tmerrshme me Gonigalin, të cilat edhe dje u denancuar si lidhje që pohetohen intensivisht nga drejtësia shteteve të bashkuara. Lidhje të tmerrshme me klanet e drogës, të cilat dhe dje u denancuar në mediat amerikane si fakti pa mohueshëm se shërbimet e këtij vendi kanë dosje të trasha. Lidhur me deklaratën e Ramës, i cili nga Athina pohoi që shqiptarët dhe serbët janë kushërinë, Berisha e cilësoi si një deklaratë antishqiptare dhe skandaloze nga një tradhtar. Shqiptarët dhe serbët nuk janë kushërinë. Shqiptarët janë këtu që kur është krijuar kjo tokë. Serbët sipas historisë tyre, historianëve të tyre, kanë ardhur këtu nga stepat në shekullin e 6. Se ku e gjen lidhjen e gjakut Edi Rama? E gjenë në tradhtinë e tij.